Një i vdekur dhe tre të plagosur është bilanci i një aksidenti të rënd në aksin rrugor Çorovod-Devri, në vendin e njohur si Piri Gosht. Katër të rinj udhëtonin me një foristrade e cila doli nga rruga dhe më pas përfundoi në humner duke u rrokullisur 100 metra poshtë. Përpasoi gjeti vdekjen e menjëhershme në Kielezin, ndërsa të plagosur janë shtetasit Ardit Hoxha, Bardhi Hysi dhe një tjetër person identiteti i cilit nuk bëhet i ditur. Mësohet se Bardhi Hysi është dërguar në spitalin ushtarak për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore, ndërkohë policia po punon për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti. Ekstraduar nga Londra, Andi Bardoshi dënuar me 18 vite burg për vrasje, sipas njoftimit të policisë, i ekstraduari ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e rrethit gjyqësor Durrës e ka dënuar me 18 vite burg në mungesë për kryerjen e veprës penale të vrasjes me paramendim. Ngjarja për të cilën ky shtetas është deklaruar fajtor nga organet e drejtësisë ka ndodhur në datën 14 shtator 1997, ku në bashkëpunim me një tjetër person kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të shtetasit Alfred H, duke vrarë atë. Arestohen Itali 32 shqiptar, pjesë e një bande të cilët trafikonin lëndë narkotike, ndërsa për 7 prej tyre rëndon akuza për veprën penale të krimit organizuar. Sipas policisë italiane, droga shpërndahej pothuajse në të gjithë Italinë. Gjatë arrestimit të shtetasve shqiptar, u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 30 kg lëndë narkotike.